Kryeministri Rama sqaroi gjatë një bashkëbisedimi në Këshillin e Atlantikut në Shtetet e Bashkuara të Amerikës arsyet e nisjes së operacionit anti-KÇK në vitin e 6 të pushtetit. Ai tha se betejë ndaj krimit s'mund të fillonte pa ngritjen e spakut. Forca e ligjit nis verifikimin e pasurisë së Plaurent Dervishajt dhe Suel Çelës, ndërsa Lulzim Berisha deklaron se ka aksione në një shoqëri që ka fituar në 2019 të drejtën e furnizimit me naftë të gjitha anijeve të peshkimit në Shqipëri. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu përballet me vettingun. Ai rezultoi i pastër në të tre kriteret, ndonse komisioni tha se kishte marrë informacione për implikimin e tij në trafik klandestinësh dhe falsifikim vizash në vitin 2007. Tërmeti 26 nëntori të rriti nivelin e varfërisë tek personat e dëmtuar prej tij. Raporti i detajuar mbi pasojat tregon se 26.000 banor rezultojnë në varfëri dhe se gjysma e të prekurve kanë shqetësime që lidhen me depresionin dhe ankthin. Mbeten stok pakot e ardhura nga Kina në postën shqiptare. Për shkak të frikës nga koronavirus, qytetarët refuzojnë në masë të tërheqin ato, por specialistët thonë se virusi nuk mund përhapet nëpërmjet tyre. Ramush Haradina i bën thirrje publike kryeministrit Albin Kurtit të mos e heqë taksën 100% për produktet serbe. Kurti hesht, ndërsa kryeparlamentaria Vjollca Osmani thotë se mes dy vendeve do të ketë reciprocitet. Ju përshëndes, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni Lajmeve të orës 15:30. Do të njihemi me informacionet më kryesore deri në këtë momente. Në një diskutim në Këshillin e Atlantikut, kryeministri Edi Rama ka shpjeguar se pse është ndërmarrë pikërisht në këtë moment operacioni Forca e Ligjit. Rama tha se tashmë ka një trup gjyqtarësh që kanë kaluar vettingun, por se nuk mund të realizojë pas pakun. Ai ka shpjeguar se pse nisma nuk ka përfshirë politikanët. Edi Rama ka përsëritur dhe gjatë bashkëbisedimit në Këshillin Atlantik se betejë ndaj krimit të organizuar nuk mund të niste pa u ngritur më parë institucionet e reja dhe të besueshme të drejtësisë. How this could have been done before? Si mund të bëj përpara se të kishim spakun? Si mund të guxonim përpara të ndiqnim pasuritë e krimit? Gjykatat që kishim dhe kemi janë të infektuara nga krimi, janë pjesë e krimit dhe jo vetëm bashkëpunojnë. Na u desh të prisnim që të punonim në një terren ku policia nuk do të poshtërojë. Tani këto çështje do të gjykohen nga ata që kanë kaluar vettingun. Kryeministri përgjigjet e interesit të zërit të Amerikës se pse në këtë nismë nuk u përfshin dhe politikanët. It's the justice system. Është sistemi i drejtësisë. Kjo është arsyeja pse po reformojmë drejtësinë. Do të kërkoj kohë dhe forcën e institucioneve. Unë nuk kam pushtetin e 1945-s që të ndjek politikanët dhe them se keni bërë diçka të gabuar. Thanks God. Duke u ndalur në situatën politike në vend, kreu i qeverisë shprehti bindur se pas asaj që ndodhi me bojkotin e parlamentit dhe të zgjedhjeve nga ana e opozitës, për shumë kohë nuk do të ketë më strategji të tilla opozitare. We never had Asnjëherë nuk kishim pasur bojkotimin e zgjedhjeve, dhe kjo duhej refuzuar. Nuk mund të ishte negociueshme. Unë e shoh shumë të pagjasë që partitë e tjera të bëjnë të njëjtën gjë në të ardhmen. Të gjithë kuptuan se nuk fiton. Është vetë shkatruese, nuk të sjell asgjë. Sa i takon zhvillimeve në Ballkan, kryeministri foli për marrëdhëniet me Kosovën pas formimit të qeverisë së re Kurti. Poezia e opozitës nuk është e njëjtë me prozën e qeverisë. Mezi pres të punoj së bashku me ata. Sipas Ramës, përmirësimi i marrëdhënieve me Serbinë është bërë shkak për akuza të forta ndaj tij. Për momentin jam tradhtari për kryer. Të paktën në imagjinatën e njerëzve që nuk e kuptojnë se nuk mund të ndërtohet paqja dhe prosperiteti me të njëjtat armë që ke luftuar për liri. Ambasadori Grenell nxiti marrjen e vendimit për të vendosur fluturimet mes Kosovës dhe Serbisë. Të gjithë në Prishtinë duar trokitën, por po ta kisha thënë unë, ndoshta nuk do të isha sot këtu. Ndoshta do të më kishin prerë kokën. Të mërkurën kryeministri u takua dhe me sekretarin e shtetit Mike Pompeo, i cili mbështeti integrimin në Bashkimin Evropian si dhe reformën në drejtësi dhe atë zgjedhore. Sot, operacioni Forca e Ligjit u ka dërguar formularin e deklarimit të pasurisë dy personave të tjerë me precedent penal. Laurent Dervishaj dhe Suel Çela kanë 48 ora fat që të përgjigjen për burimin e pasurive të tyre.
Operacioni Forca e Ligjit u dërgoi shkresë 2 personave të tjerë me precedent penal ku kërkon informacion në lidhje me pasurinë dhe burimin e të ardhurave. Plauren Dervishaj nga Durrësi dhe Suel Çela nga Elbasani duhet ta justifikojnë pasurinë brenda 48 orëve. Sipas OFL-s, Plauren Dervishaj rezulton në hetim në Gjermani pasi akuzohet për trafikim të qenieve njerëzore. Ndërkohë Suel Çela rezultoni dënuar në Itali për trafikim narkotikësh. Të dy këta persona, edhe pse me të shkuar kriminale në Shqipëri dhe jashtë vendit, janë lënë të lirë nga drejtësia shqiptare. Plauren Dervishaj, i cili njihet edhe si ish antar i bandës së Durrësit, ka qenë dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje dhe gjobvënie, por ky dënim u rrëzua në 2012 në gjykatën e lartë dhe çështja u gjykua në apelin e krimeve të rënda që e shpallit pafajshëm në 2015. Edhe Suel Çela është hetuar për vrasje në tentativë ndaj punonjësve të policisë në rastin e goditjes së makinës së nëndrejtorit të policisë së Elbasanit, Gjergjo Shafi, në vitin 2017, por në 2019 mori pafajësi nga krimet e rënda. OFL po verifikon ndërkohë deklarimet e Lulzim Berishës, i cili deklaron se ka në pronësi një bar kafe të dhënë me qera, 2 bote nafte dhe 40% të aksioneve në kompaninë Rajan 2007, e cila furnizon me naftë të gjitha anijet e peshkimit që operojnë në vijën bregdetare të Shqipërisë me një licencë të marrë në vitin 2019. Majoranca do të miratoj pa asnjë ndryshim në parlament nismën anti-KÇK, e cila ka hyrë në fuqi me akt normativ, por opozita thotë se verifikimi duhet të nisë nga personat afër Ramës. Kush nuk e voton këtë paketë, është i përjashtuar nga grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Me sa duket të udhëhequr nga ky kërcënim i kryeministrit kur prezantoi nismën, socialistët do ta votojnë në parlament pa i bërë asnjë ndryshim paketës anti-KÇK, që ka nisur nga zbatimi pasi qeveria e miratoi me akt normativ. Akti normativ do të kaloj ashtu siç ka ardhur, sepse është një domosdoshmëri që i bën mirë Shqipërisë, i bën mirë rrugës europiane të ADO tonë të përbashkët. Por demokratët kanë vijuar ta sulmojnë këtë nismë edhe këtë të njëjtë, si propagandën e radhës së qeverisë. Por ata i kërkojnë kryeministrit që nëse e ka seriozisht këtë luftë, të fillojë të hetojë pasuritë e ish-ministrit të brendshëm dhe nipit të diktatorit Hoxha, që sipas tyre ka lidhje me të vëllain Olci Ramën. Ne nuk mund të besojmë për shembull që Rama do të luftojë krimin e organizuar dhe do të sekustrojë pasuritë e Samir Tahirit dhe të mikut dhe shokut të vllait të tij, Olci Ramës, Ermal Hoxhës. Gjithsesi, shumica është e bindur se paketa ligjore që nisi të zbatohet këtë të hënë nga struktura e operacionit Forca e Ligjit do të jetë efikas në luftën ndaj krimit të organizuar. Raporti përfundimtar për dëmet që shkaktoi tërmeti 26 të nëntorit zbulon se tragjedia preku 19% të popullsisë, duke rritur kështu dhe nivelin e varfërisë. Gati gjysma e të prekurve nga tërmeti raportojnë shqetësime që kanë lidhje me depresionin dhe ankthin. Tërmeti 26 nëntorit i rriti varfërinë e banorëve të prekur prej tij. Në raportin e dëmeve të përgatitur nga Qeveria, Bashkimi Evropian, Kombet e Bashkuara dhe Banka Botërore, thuhet se rreth 19% e popullsisë, ose thon ndryshe 26.000 persona të prekur nga tërmeti, rezultojnë në varfëri. Në raportin e dëmeve nënvizohet fakti se niveli i varfërisë pas tërmetit u rrit me 2.3%. Efektet në varfëri mund të zgjerohen pasi përveç ndikimit të drejt për drejt tek ata që u prekën nga humbja apo dëmtimi i pronës, shumë banor vuajnë indirekt përmes humbjeve në aktivitetin ekonomik dhe përkeqësimit të shëndetit. Pas tërmetit, rreth 9.2% e familjeve në rrethet e prekura u zhvendosën nga banesat e tyre dhe afër 1/3 e 9.2% nuk ishin kthyer në fund të dhjetorit 2019. Sipas raportit, anketuarit thonë se aftësia e familjeve për të paguar shpenzimet e zakonshme tregon një prirje në rënje pas tërmetit krahasuar me para tërmetit. Pasoja pati edhe në shëndetin e banorëve. Rreth 43% e njerëzve në rrethet e prekura raportuan probleme me gjumin, depresionin dhe ankthin 2 javë pas ngjarjes. Një tërmet me magnitud 4.7 i shkallës Richter ka tronditur paraditën e sotme zonën e Artës në Greqi. Sipas të dhënave nga Qendra Europiane e Sismologjisë, ai kishte një thellësi prej 9 kilometrash, duke bërë që lëkundjet jenë të forta në sipërfaqe. Sipas mediave helene, tërmeti u ndjen në të gjithë Greqinë qendrore. Nuk raportohet për dëme materiale apo në njerëz. Një i porsalindur ndërkohë ka rezultuar i prekur nga virusi vdekjeprurës në Kinë, sa kaq mjekët po përpiqen të kuptojnë
nëse bebja është prekur gjatë shtatsanisë apo pas lindjes, pasi nëna ka qenë nën vëzhgim të vazhdueshëm për shkak të virusit. 30 orë pas ardhjes në jetë, ky porsalindur në Kinë rezultoni infektuar me koronavirus. Rasti është shënuar në Wuhan, epiqendrën e përhapjes së virusit. Djali u nënshtrua kontrolleve mjekësore pasi edhe ëma ishte në mbikëqyrje të veçantë të mjekëve, e cila që kur ishte shtatzën kishte rezultuar pozitive ndaj koronavirusit. Megjithatë është ende e paqartë nëse foshnja është infektuar përpara apo pas lindjes. Nëse ai është infektuar që para lindjes, kjo do të ishte një tjetër veçori e koronavirusit që duhet të studiohet. Mjekët thanë se i porsalinduri kishte një peshë prej 3.25 kg dhe tashmë është në kushte të qëndrueshme në mbikëqyrje. Po ashtu ai konsiderohet si personi më i ri në moshë i prekur nga virusi i rrezikshëm. Numri i viktimave të koronavirusit në të gjithë botën ka arritur në 565, vetëm një jashtë territorit të Kinës, ndërsa i të prekurve në rreth 28.000. Tepër i ulët është numri i fëmijëve të prekur nga koronavirusi. 25 është numri i vendeve të botës të prekur nga ky virus, por poshtohen edhe rastet e personave të kuruar plotësisht që kanë arritur në mbi 1100. Sa kaq, masa ekstreme ka marrë India që ka anulluar të gjitha vizat e dhëna për shtetasit kinez. Për shkak të frikës nga koronavirus, shumë pako të ardhura nga Kina kanë mbetur stok në postën shqiptare. Zyrtarët e postës thonë se dërgesat nga Kina kanë bëritur përpara shpërthimit të koronavirusit dhe se nuk ka vend për panik. Në zyrat postare janë me dhjetra pako të ardhura nga Kina, por që nuk janë të rrequr nga qytetarët. Edhe pse kanë porositur online produkte të ndryshme, ata kanë refuzuar të marrin dërgesat e tyre për shkak të frikës nga koronavirusi. Në drejtorinë e tranzitit në postën shqiptare thonë se dërgesa e fundit e ardhur nga Kina është regjistruar këtë të hënë, por specialistët na sigurojnë se nuk ka vend për panik. Ditën e hënë ka ardhur një stok nga Frankfurti, i cili ka pasur dërgesa postare të Kinës, të cilat kanë qenë të periudhës tetor-nëntor. Qytetarët mos kenë asnjë lloj paniku, pasi nuk mund të transmetohet koronavirusi nëpërmjet paketave postare. Pezullimi i fluturimeve nga Kina ka bërë që edhe dërgesat postare të bllokohen. Është vënë një embargo me Kinën deri në datë 28 shkurt, nuk asnjë linjë fluturimi nuk shkon në Kinë, por kjo është embargo për pasagerët. Por duhet dim që infrastruktura e postës është e tillë që përdoren linjat fluturimit të pasagerëve për të transportuar objektet postare. Organizata botërore e shëndetësisë ka deklaruar se koronavirusi transmetohet nga njeriu tek njeriu dhe jo nëpërmjet rrugëve tregtare, pasi virusi mund të rezistojë vetëm disa orë në sipërfaqe. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu përballë sot me Komisionin e Vetingut. Ai ka rezultuar i pastër në të treja kriteret, ndonse komisioni tha se kishte marrë informacione për implikimin e tij në trafik klandestinësh dhe falsifikim pasaportash në 2007. Drejtori i përgjithshëm i Policisë së Shtetit Ardi Veliu doli përpara Komisionit të Vetingut. Ai u përgjigj për pasurinë, aftësitë profesionale dhe pastërtinë e figurës. Deklaroi se kishte porositur një apartament në Tiranë me vlerën 79.000 euro, 5 milion lek janë kredi, ndërsa pjesa tjetër të ardhura nga puna dhe familja. Ai deklaron 5.000 euro të ardhura nga shitja e një makine, ndërsa bashkëshortja rezulton me llogari bankare, 2.4 milion lek të ardhura nga prindrit. Sipas Komisionit të Jashtëm të Vlerësimit, pasurinë e ka të justifikuar. Edhe për aftësinë profesionale nuk pati probleme, ndërsa përsa i përket pastërtisë së figurës, Komisioni i Jashtëm i Vlerësimit tha se kishte marrë një informacion nga DSIK që Ardi Veliu në vitet 2002, 2003 dhe 2007 ka qenë i implikuar në kalimin e paligjshëm të klandestinëve, favorizim të falsifikimit të vizave, por që nuk është hapur asnjëherë hetim penal, si dhe nuk është marrë person nën hetim. Periudha për kur bëhet fjalë është ajo kur zoti Veliu ka mbajtur detyrën e shefit të policisë bashkiake në Bashkinë e Vlorës, detyrë që e mbajti deri në vitin 2013, kur u rikthye në radhët e policisë së shtetit. Vet Veliu tha se në këtë periudhë ai nuk ka qenë në radhët e policisë së shtetit, por ka qenë në dispozicion. Edhe vetë emërimi i zotit Veliu në detyrën e drejtorit të përgjithshëm të policisë në shkurt të vitit 2018, sipas shoqatës së policëve në lirim, është i paligjshëm, pasi ai nuk përmbushte kushtin e vjetërsisë prej 10 vitesh në postë drejtuese në policinë e shtetit. Një tjetër ankesë kishte mbërritur nga sindikata e policisë, sipas së cilës ai nuk ka mbajtur një qëndrim korrekt në detyrë, por komisioni argumentoi se qëndrimi i tij ka qenë sipas ligjit. Gjykata administrative e shkallës së parë në Tiranë pezulloi sot nga detyra nënkryetarin e Bashkisë së Vorrës Genti Picari.
Ai u emërua nga ish kryetari Agim Kajmaku pak orë përpara se të shkarkohej nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve si subjekt i ligjit të dekriminalizimit. Pas emërimit të Picarit, ish kryetari Kajmaku firmosi dhe shkarkimin e 2 nënkryetarëve të bashkisë, Laureta Omeri dhe Hekuran Brahimaj. Për këta 2 të fundit, gjykata administrative ka vendosur pezullimin e vendimit të shkarkimit të firmosur nga Kajmaku dhe rikthimin e tyre në detyrë. Gjykata e Durrësit ka vendosur sot të lërë në burg pa afat 45 vjeçarin Lulzim Cuku, i cili 4 ditë më parë vrau bashkëshorten e tij me thik në Gjafzotaj të Durrësit. Ai tha se krimin e ka kryer i shtyr nga xhelozia dhe se tashmë është penduar. Ky është Lulzim Cuku, 45 vjeçari i cili 4 ditë më parë vrau me thik bashkëshorten e tij Anjolën, 12 vite më të re në banesën e tyre në Gjafzotaj të Durrësit. Mëngjesin e kësaj të njëjte ai doli para gjykatës së Durrësit, e cila vendosi ta lërë në qeli deri në përfundim të hetimeve. Cuku u shfaq në gjykatë në kushte të rëndura psikologjike. Ai tha para trupit gjykues se me bashkëshorten kishte vazhdimisht debate pasi dyshonte se 33 vjeçaria kishte lidhje jashtëmartesore. Kisha arsye, kisha gjetur gjëra të çuditshme në shtëpi që më bënin të dyshoja se më tradhtonte. Unë kisha vendosur ta merja me vete në Greqi, por Anjola nuk pranoi. Kishim sherrë në mënyrë të vazhdueshme, tha 45 vjeçari para trupit gjykues, duke shfaqur pendes për krimin. Anjola Cuku, nën e 3 fëmijëve që humbi jetën nga dora e bashkëshortit, ishte me urdhër mbrojtje nga gjykata e Durrësit, pasi ishte dhunuar disa herë nga 45 vjeçari. Ai ishte kthyer enkas nga Greqia pa lajmëruar familjen. Pasi vrau bashkëshorten dhe e mbylli në banjë, u aratis për disa orë për të vetë dorëzuar më pas në komisariatin e policisë të Burelit. Një shpërthim i fuqishëm me tritol ka ndodhur në banesën e ish basketbollistit Nikolin Ara në Shkodër. Ngjarja ndodhi rreth orës 2:30, por për fat nuk ka pasur persona të lënduar përveç dëmeve materiale. Në banesë nuk ka pasur persona pasi ish basketbollisti dhe familja e tij ndodhen jashtë vendit. Mësohet se Ara ka punuar edhe si inspektor në drejtorinë rajonale të tatimeve në Shkodër. Janë të paqarta motivet e këtij sulmi. Rreshtet e Dëborës dhe ngricat kanë shkaktuar probleme në një sër aksesh në verilindje dhe juglindje të vendit. Autoritetet kërkojnë përdorimin e zinxhirëve në disa prej rrugëve kryesore. Rreziku nga ngricat dhe Dëbora ka bërë që në të paktën 9 akse rrugore në vend të mos lejohet kalimi pa zinxhir. Problematikat më të mëdha shfaqen në rrugën që lidh Korçën me Ersekën në qafën e Qarit, në rrugën Boboshtic-Dardh dhe Gërmenj-Leskovik. Veç temperaturave të ulta, trashësia e borës që varion nga 25 në 30 cm ka izoluar zonat e thella malore të Maliqit dhe Pogradecit, duke i lënë pa energji elektrike. Përdorimi i zinxhirëve është i nevojshëm edhe në segmentet Kolesian-Lusen-Bushtric, ku ben Vasie, Qaf-Dragalic-Steblev. E njëjta situatë paraqitet edhe për segmentin Lunik-Steblev, ku temperaturat e ulta kanë krijuar ngritës si dhe në rrugën Krujsari-Salltik, Elbasan-Gjinar dhe rruga e Qafkrabës. Ndërsa pezullimi i përkohshëm i lundrimeve për më shumë se 24 orë për shkak të motit, duket se po i rikthehet normalitetit. Mbrëmjen e së njëjtës do të rinisin lundrimet nga porti i Durrësit në drejtim të portit të Barit. Rivlerësimi i pasurive do të nisë ditën e premte. Këtë herë përfitues do të jenë edhe persona që kanë leje legalizimi, por që ende nuk e kanë marrë certifikatën e pronësisë. Ditën e premte të gjithë qytetarët që kërkojnë të rivlerësojnë pasurinë e tyre mund të nisin procedurat e aplikimit në 2 rrugë, ose përmes porteleve të Agjencisë së Shërbimeve të Integruara, ose online në platformën e-Albania. Kreu Agjencisë Shtetërore të Kadastrës Artan Lama tha se afati nga dorëzimi i kërkesës deri në mbylljen e të gjithë procedurës do të zgjasë 5 ditë, ndërsa për muajt shkurt dhe mars, prioritet do të kenë personat që kanë shtëpi në shitje ose kërkojnë që të lënë pasurinë kolateral në bankë. Në këto 2 muaj, pra në shkurt dhe në mars, të paraqiten transporteleve tona apo të aplikojnë online ata qytetarë të cilëve ju duhet patjetër të bëjnë rivlerësimin sepse duan të shesin pronën, sepse duan ta vënë kolateral në bankë apo sepse duan ta kalojnë diku tjetër, pra për procese të këtij lloji që kanë një lloj emergjence. Rivlerësimi po nis një muaj pas hyrjes në fuqi të ligjit, për shkak se udhëzimi i Ministrisë së Financave dhe Agjencisë së Kadastrës u publikua në vletoren zyrtare vetëm një ditë më parë, por këtë herë do të përfitojnë edhe pasuritë që kanë leje legalizimi. Kësaj radhe edhe objektet e legalizuara që janë ende në proces regjistrimi, pra që kanë vetëm lejen e legalizimit dhe nuk kanë mbaruar akoma procesin e regjistrimit, përfshihen në këtë proces. Rivlerësimi i banesave është një mundësi që qeveria e jep për herë të katërt për qytetarët, duke bërë që ata të pagojnë tatim në burim të pasurisë së tyre në masën 3% deri në fund të muajit gusht,
nga 15% që është aktualisht në ligj. Nga kjo nisëm qeveria prej të gjenerojë $40 milion të ardhura shtesë për buxhetin e shtetit, ndërsa vlerësohet se do të jenë mbi 50.000 pasuri që do të përfitojnë nga ulja e tatimit mbi fitimin. Brenda këtij viti, 10% e konsumit të karburantit në Shqipëri duhet të jetë me biokarburant. Nisma vjen në bazë të një direktive të sekretarit të energjisë për uljen e ndotjes në mjedis, por tregtarët paralajmërojnë arritje të çmimit të naftës. Brenda datës 20 shkurt, Parlamenti do të miratoj ligjin i cili do të detyrojë të gjithë kompanitë e karburanteve që të shesin brenda sasive të tyre vjetore minimalisht 10% karburant bio. Kjo nisëm është marrë që në vitin 2008 dhe synon mbrojtjen e mjedisit, por tregtarët e kësaj lënde kërkuan shtyrjes së hyrjes në fuqi për një periudhë minimalisht 3 vjeçare. Ata thanë se sot çmimi i karburanteve bio në bursë është 3 deri në 4 herë më i lartë se ai i karburantit industrial, çka hyrja në fuqi e këtij ligji do të shtrenjtojë çmimin e naftës. Se duhet të jetë si objektiv një trajtim i veçantë fiskal. Jo bëhet gjithanej, dhe arsyeja është që të jemi qartë, biokarburanti ka një çmim 3 deri 4 herë më shtrenjtë se naftat normale. Zëvendës ministri Betja tha se në momentin që nuk plotësohet direktiva e Sekretariatit të Energjisë, Shqipëria mund të penalizohet me gjobë për mosbatimin e saj. Në një moment të caktuar mund të kenë një rritje të çmimit të karburantit dhe ky ndikim i mjedis shumë shpejt mbi standardet që neve na janë vendosur për emisionin e karbonit do të ketë një taks nëse ne i tekalojmë këto standarde dhe kjo taks është 20 euro për megawatt energji të prodhuar. Shqipëria është një ndër të vetmet vende në Europë që nuk ka zbatuar ende direktivën për karburantet bio, të cilat prodhohen në tokë bujqësore dhe përzierja e tyre me lëndën që sot tregtohet, ul sasinë e çlirimit të sqafurit në ajër. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko ka zhvilluar një takim me delegacionin e Bankës Botërore për sektorin financiar të kryesuar nga Joana Xheger. Ai shpreu angazhimin e Bankës Qendrore për të vijuar reformat në fushë duke lehtësuar shërbimet e pagesave bankare dhe zhvillimin e këtyre tregjeve. Seko tha se niveli i kredive të këqija ka zbritur në 8.4%, ndërsa kredia e re për ekonominë e sidomos për sektorin privat është rigjallëruar. Megjithatë, guvernatori tha se këtë vit pritet një ngadalësim i ekonomisë për shkak të pasojave të tërmetit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Me anë të një letre të hapur, ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka kërkuar atij aktual Albin Kurti që të mos heqë taksën 100% për mallat serbe. Nuk ka ende një reagim nga Kurti. Ndjekim Blerta Dalloshi Berisha. Ish kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj përmes një letre të hapur i ka kërkuar pasardhësit të tij kreut aktual të qeverisë Albin Kurti që të mos e heqë tarifën 100% ndaj produkteve serbe. Albin, mos e lejo tregun e fitimit të mbi 400 milion eurove për Serbin, shtetin i cili të ka rrahur e të ka torturuar, shtetin që me paratë e popullit Kosovës ble armë në Rusi. Të lutem mos e kamuflo këtë vendim sovran me terma të mjegullta siç është reciprociteti. Mos e hiq taksën Albin. Mos u tërhiq për disa poenat përkohshëm që mund t'i fitosh nga bashkësia ndërkombëtare. Deri më tash ende nuk ka ndonjë përgjigje nga zyra e kryeministrit Kurti, derisa kryetaria e Parlamentit të Kosovës Vjosa Osmani tha se zëvendësimi i tarifës me masën e reciprocitetit është në pajtueshmëri të plotë me partnerët e koalicionit qeverisës. Ne si kuvendi i Kosovës nuk e marrim atë vendim, e merr qeveria e Kosovës, absolutisht ka pajtim të tillë, është pjesë e programit të përbashkët qeverisës ndërmjet dy partnerëve. Ish kryeministri Ramush Haradinaj në kohën sa ishte në krye të ekzekutivit në nëntor të 2018-s i kishte vënë tarifë 100% produkteve serbe, për çka edhe pala serbe kërkonte si kusht për vazhdimin e dialogut heqjen e saj. Blerta Dalloshi Berisha, tvklan Prishtinë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ndodhet edhe presidenti i Republikës, zoti Ilir Meta, i cili mori pjesë në darkën zyrtare të organizuar në Departamentin e Shtetit nga sekretari Michael Pompeo me Aleancën Ndërkombëtare për mbrojtjen e lirive fetare.
Meta thot se konfirmoi se Shqipëria do të vazhdojë të jetë shembull i harmonisë ndërfetare dhe një mbështetëse aktive aleancës. Së bashku me Shtetet e Bashkuara dhe partnerët tanë, përmes deklaratës së parimeve, forcuam angazhimin e përbashkët për mbrojtjen dhe avancimin e lirisë së besimit, si një e drejtë themelore e njeriut dhe për të kundërshtuar çdo formë dhune dhe shkelje të saj, kudo që të shfaqet, shprehet Meta. Janë 3 viktima dhe 179 të plagosur nga aksidenti i avionit të kompanisë Pegasus Airlines, i cili një ditë më parë doli nga pista në aeroportin e Stambollit. Shkak mendohet se është bërë niveli i ujit në pistë si pasojë e shirave të orëve të fundit. 3 të vdekur dhe 179 të plagosur është bilanci i aksidentit të një avioni të kompanisë ajrore Pegasus Airlines në Stamboll. Avioni doli nga pista gjatë uljes në aeroportin ndërkombëtar të Stambollit pas ditën e të mërkurës, pasi kishte mbritur nga Izmiri. Autoritetet thanë fillimisht se nuk kishte viktima, por bilanci i tyre u bë i ditur pas përfundimit të operacioneve të kërkim shpëtimit. Avioni doli nga pista me shpejtësi tepër të lartë dhe përfundoi 30 deri 40 metra jashtë saj, pranë autostradës që të çon në aeroport. Mjeti fluturues pësoi dëmtime të rënda, duke u ndarë në 3 pjesë dhe njëra prej tyre u përfshi nga flakët. Mendohet se shkaki i aksidentit ka qenë rrëshqitshmëria e lartë në pistë si pasojë e shirave të dendur. Fluturimet në këtë aeroport u pezulluan dhe u devijuan disa orë në aeroportin tjetër ndërkombëtar të Stambollit. Avionët e kësaj linje janë përfshirë në disa incidente të ngjashme, ku i fundit ishte ai 7 janarit në të njëjtin aeroport. Një tjetër rast që bëri xhiron e mediave ndërkombëtare është ai 13 janarit 2018, kur gjatë uljes avioni Pegasus doli nga pista dhe përfundoi në Gremin, në të dyja rastet pa viktima. Pegasus është një ndër kompanitë që kryen fluturimet Tiranë-Stamboll dhe Anasjelltas. Dalja nga shinat e një treni të shpejtësisë lartë në Itali u ka marrë jetën 2 personave dhe ka plagosur 31 të tjerë. Aksidenti ndodhi pranë stacionit të qytetit verior Lodi. Jetuesit thanë se shkaki i aksidentit ishte shpejtësia mbi normat e përcaktuara në zonën ku doli nga binarët. Lokomotiva goditi fillimisht një vagon mallrash dhe më pas doli nga shinat. Treni ishte nisur nga Milano drejt Bolonjës dhe trenat e shpejtësisë lartë udhëtojnë me një shpejtësi që arrin deri në 300 km/h. Ceremonit për 100 vjetorin e Tiranës kryeqytet janë shtrirë edhe në Kavaj. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj tha se 2020 do të jetë viti i ringritjes. Ceremonia 100 vjetorit të Tiranës kryeqytet sot u zhvendos në Kavaj. Kryebashkiaku Veliaj sërish theksoi rëndësinë e marrjes së vendimeve, që sipas tij do të ndikojë në cilësinë e jetesës për vitet që vijnë. Dje morëm disa vendime në Tiranë, që se cilit bebe që lind në qytetin e Tiranës, ashtu si qeveria jep çekun e bebes, ne t'i japim atë që quhet shporta e bebes, me të gjitha nevojat bazë që ka një foshnjë në muajt e parë. Kryebashkiaku e cilsoi 2020-ën vitin e ringritjes. Nëse përpara 100 vitesh, gjyshrit tanë kishin zgjuar sinë që të merrnin vendime të guximshme dhe për 100 vitet e tjera të qeverisë në Tiranë, do duhet që të kemi jo vetëm kurajon, po do duhet përveshje mëngët që në 100 vitet e tjera të duhemi më shumë, të punojmë më shumë, të bashkëpunojmë më shumë e ta çojmë më përpara Shqipërinë dhe adeun tonë. Për çiftet e reja nga Kavaja që jetojnë në Tiranë, Këshilli Bashkiak ka vendosur t'i ndihmojë ata me kredi të butë për shtëpi. Është ndarë nga jeta në moshën 103 vjeçare, Kirk Douglas, i konsideruar një ikon dhe legjendë e Hollywoodit. Gjatë karrierës së tij të gjatë, u nominua 3 herë për çmimin Oscar, por nuk arriti ta marrë kurrë deri në momentin kur Akademia vendosi ta vlerësojë për kontributin e tij në industrinë e filmit. Kirk Douglas, legjenda e Hollywoodit që luftoi me gladiator, cowboys dhe boksier në ekranin e madh, është ndarë nga jeta në moshën 103 vjeçare. I biri, Michael Douglas, gjithashtu aktor i mirënjohur, shprehu trishtimin për humbjen në rrjetet sociale. Për botën ai ishte një legjend, një aktor nga epoka e artë e kinematografisë, një humanist i madh, por për ne ishte thjesht një baba, shkroi Michael. Protagonist në më shumë se 90 filma, karriera e Douglas u shtri për gjatë 7 dekadave. Spartaku dhe Vikingët e shndërruan në një prej yjeve më të mëdhenj të viteve 50 dhe 60. U nominua 3 herë për Oscar si aktori më i mirë,
mes të cilve në filmin Kampioni, por kur nuk e fitoi një të tillë. Shumë vite më pas, në 1996, Akademia e vlerësoi si forcë krijuese në industrinë e filmit, duke i dhënë Oscarin e parë dhe të vetëm në moshën 80 vjeçare. They are proud of the old man. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që qëndruat me ne. Edicioni radhës vjen në orën 19:30 minuta. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.